Shqiptarja 19 vjeçare që u zhduk në Greqi. Pas 4 muajsh, policia jep detaje për vendndodhjen e saj. 3 muaj e gjysmë më pas humbjes së Artemis Vasilin, 19 vjeçares shqiptare që jeton në Greqi, emisioni dritë në tunel ka sjell detaje të reja. Një dëshmitar pretendon se e ka parë 19 vjeçaren pak para se të ikte, pasi policia ka ushtruar një kontroll në atë zonë ku ndodhej dhe Artemisa. Ditën që prokurori u largua, ata u larguan nga dera e pasme. Ata ikën. Ajo ndodhe në Lasonos në Metak Surgejo. Ata e kanë marrë atë, tha ai. Kanë rinisur kërkimet në zonën më të gjerë, por nuk ka pasur asnjë rezultat. Por çfarë ndodhi pak para se të zhdukej? Shoqja e ngushtë e 19 vjeçares nga Koropi raporton në tunel për një incident të ndodhur në Korrik dhe mund të ketë lidhje me zhdukjen e saj. Ndërsa miqtë e tjerë të Artemisës thonë se zona e Varkizës duhet të eksplorohet sepse ajo shkonte atje edhe qetësoj. Ditën kur ajo u zhduk, ajo pa duke pritur në stacionin e dytë të Atikës në Koropi. Nga atje kalojnë autobuzet që përfundojnë në Glyfada dhe Vari. Miqt bëjnë apel policisë që të kërkojnë në këto zona. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube Jeto Shëndetshëm.